Kush ishte Aleksei Navalni? Kritiku më i fortë i Vladimir Putin. Udhëheqës i opozitës ruse Aleksei Navalni ka ndruar jetë në burg. Ka thënë shërbimi i burgut të vendit teksa ka thënë se ka të ngjarë që kjo të shihet si një vrasje politike që i atribuohet Vladimir Putinit. Navalni, 47 vjeç, ishte një nga kritikët më të zëshëm të këmbgulës të Putinit që pëmbahi në një burg rreth 40 milje në veri të rrethit arktik ku ishte dënuar me 19 vjet në një regjim të veçantë. Në një video nga burgu në janar, a ishte shfaqur i dopsuar me kokën e ruar. Kremlini tha se nuk ishte informacion për shkakun e vdekjes së tij. Në fillim të dhjetorit ai ishte zhdukur nga një burg në rajonin e Vladimirit, ku po vuante një dënim 30 vjeçar me akuza për ekstremizëm dhe mashtrim që ai kishte quajtur ndëshkim politik për drejtimin e opozitës anti-Kremlin të viteve 2010. Ai nuk priste të lirohej gjatë regjimit të Putinit. Një ish politikan nacionalist, Navalni ndimoi në nxitjen e protestave të viteve 2011-2012 në Rusi, duke bërë fushat kundër mashtrimit zgjedhor dhe korrupsionit qeveritar, duke hetuar rrethin e ngushtë Putin dhe duke ndar rastet e zbuluara të korrupsionit në videot që mlodhën qindra milion shikime. Niveli i lartë në karrierën e tij politike erdhi në vitin 2013 kur ai fitoi 27% të votave në një garë për kryebashkiak të Moskës, që askush besonte se ishte e lirë apo e drejtë. Ai mbeti një gjëmb në këmbë për Kremlinin për vite me radhë, duke identifikuar një pallat të ndërtuar në detin e zi për përdorim personal të Putinit, pallate dhe jahte të përdorura nga ish presidenti Dimitri Medvedev dhe një punëtore seksi që lidheshin me një zyrtar të lartë të politikës e jashme nga një oligark i njohur. Në vitin 2020, Navalni ra në koma pas një helmimi me agentin nervor, nevi kok nga shërbimi rus i sigurisë FSB dhe u dërgua në Gjermani për trajtim. Ai u shërua dhe u kthye në Rusi në janar të vitit 2021 ku arrestua me një akuzë për shkelje të lirimit me kusht dhe u dënua me dënimin e tij të parë nga disa dënime që do të arrinte më shumë se 30 vjet pas sekurave. Vladimir Putin ka nisur së fund me një fushat presidenciale për mandatin e tij të 5 në detyrë. Ai tashmë është lideri rus më jetë gjatë që nga Josef Stalin dhe mund të kapërcej atë nëse kandidon sërish për post në vitin 2030.